New hits now on Lancho. Dhe jemi rikthyer tashmë sërish në Lancho për të folur disa gjëra më interesante dhe për të ndalur në një tematik shumë specifike që i takon mbrëmjes së sotme. Atëherë, i lëm më një anë të gjitha për një moment dhe le të flasim pa doreza. Që hip-hopi është një ndër zhanret muzikore më të bukura, nuk e vëm fare në pikëpyetje. Dihet që kombinimi i fjalës së recituar dhe një ritmi unik të teletransportojnë në dimensione që nuk ta merr mendja se ekzistojnë. Edhe pse ndonjëherë ai teksti nuk bën as pak sens, mjaft që të vendos në gjendje dhe je i dashuruar me atë këngën për gjithmonë. Mirë po, teksa kemi shumë reper të talentuar dhe të suksesshëm, janë disa që thjesht nuk e mohon dot sa pa fjalë të lënë dhe të gjithë i përkasin shenjës së binjakëve. Sezoni i së cilit duam ta pranojmë ose jo, na e përmirëson jetën të gjithëve. Midis 21 majit dhe 20 qershorit do të zbulojmë një grup artistësh që kanë formuar rrjedhën e hip-hopit modern dhe klasik. Jo vetëm ata që kanë qenë frymëzues për breza të tërë, por secili në mënyrën e vet përfaqëson dualitetin e binjakëve, atë kaosin dhe atë kontrollin. E nisim me mbretin e Brooklyn, me sundimtarin e bregut lindor, The Notorious B.I.G. Biggie ishte një mjeshtër tregimesh që rrëfente jetën e rrugës me një zë të qetë, por të rëndë. Ai s'e idealizoi kurrë dhunën, thjesht rrëfeu ashtu siç ishte. Karizma e tij ishte natyrore dhe ritmi i fjalëve dukej sikur i buronte nga diku më thellë se muzika. Disa ditë më vonë, festojmë ditëlindjen e një dive tjetër. Një personazh që bashkoi rap, soul dhe gospel në një manifest artistik të papërsëritshëm. Lauryn Hill krijoi këngë që te kalojnë kohën me lirikën e mprehtë dhe mesazheve që përcjell. Ndoshta shpesh mungon në skenë, por aura i mbetet udhërrëfyese. Më tej nga qershori ndalojmë te stacioni i esencës së një binjaku. Një emër që sa e dëgjon e di ç'të pret. Një vizionar i zhurmshëm si Kanye West e ka transformuar pa pushim hip-hopin me aftësinë e tij thuajse prej alkimiku të zhanreve, do thoja unë. Është sikur haute couture, teknologjia dhe tradicionalja të mblidhen të treja në një. E megjithatë, po të marrësh rrugën në një drejtim disi tjetër, fillon të dëgjosh fjalët California Love. Tupac nuk ishte asgjë më shumë se sa një poet lufte me zemër profeti, një artist që nuk ndaloi asnjëherë së thëni të vërtetën. Ai shtrihej aty ku aktivizmi gjente zë përmes vargjeve, duke shpresuar gjithmonë për një të nesërme më të drejtë. E për ta sjellë në një fund të temë, ky është më binjak se vetë shenja. Misionari që vazhdoi atë që nisën paraardhësit e tij me qëllimin se identiteti kolektiv meriton më shumë. Kendrick Lamar është prova se rrëfimi e mban mikrofonin më fort se sa e bërtitura dhe muzika e tij është si letërsi që të fton ta lexosh dy herë për t'ia ndjerë kuptimin. Kështu që, nëse herë tjetër vret mendjen pse një artist të mbërthen kaq shumë pas vetes, ndoshta thjesht ka yllin në ballë. Dhe kur vjen puna tek binjakët, ylli ndriçon pak më shumë. Patjetër. Patjetër që po, dhe le të hidhemi tek e radhës. Forget Tonight është kënga që vjen tani nga Steve Aoki dhe Tyler Hubbard.